Bravo, vajza! Ajde, skajdje, më shumë rëzisi se... O, sa të bukre e një bërë all in black. I sa që një bërë me dzeza. Jo me dzeza, janë bërë me... Ja bërë me që mërë druni. I shkon shumë me dzeza. Atere, mi në ruarë, si që për ju theshja, ka gati një muaj që ka filluar shkolla. Në dzënësit venë për shkolla. Pa. Ka dhe nga ta në dzënës që kalin hekrat dhe dalin dhe nuk bëjmë mësim. Pa. Po ka dhe nga ta në dzënës që bëjmë mësim. Po ka dhe nga ta në dzënës që bëjmë mungesa, mërë dhe fund fundit pas a kohët, me gjithë se ka ndaluar 20% mungesa dhe të vëshem prapë mësim. Po pse, qa problemi këti të ashtë? Ka dhe në dzënës që pinë barë, qa problemi këti të ashtë? Êshtë aji, si që është ajo më vilma? Il registro. Jo, e që të frejtë emrat, si që është... Apeli, registri. A? Apeli. Jo gjukat apeli. Jo gjukat apeli. Apeli, më gjukat. Apeli, sa mi kodra, këtu. Këtu. Gjendja zelere, këtu. Vilma mjekra, këtu. Amina Shena, këtu. Këtu, bravo, dritë. Këtu, jeni këtu jo? Ku është Amina? Këtu është Amina. O, dritë në gjumë Amina, që njoni Aminën. Atera, keni vonë me një që gjithë mësusit ka një Imajji që kam unë kokë është mësuesi që vjen me regjistrën në sjetull. Mësuesi ka arfe të me sjetull, në pa regjistrën. Jo, është një fletore e blerë një këshu, kuaderno e blerë në një biblioteka. Fletore 5 leksha. Ta këtu, edhe i hedhin të gjithë materialin në fletore. Kur të vje regjistrat, kur të vje regjistrat... Mësuesi që një unë janë të gjitha me iPad me vete. Në bravo, bugur. Po ku është regjistri, më regjistri? Pa s'kam i në regjistr Qa ka përbëtu regjistri? Regjistri është një regjistri. Qështë kjo njëri këshu mëse kjo më të shmëndi? E, je duke folë për regjistri, e! Regjistri! Po se thunë këshu? Regjistri! Regjistri, e! Ake janë notat, mungesat, tema që diskutonë mësusi. Êshtë është dokumenti bazë një shkollë. Përveç fakti që e shtypë kanë aty ku shtypën kartë monedat e shteteve të bashkuat Amerikës. Se vëndysim këtë gjë. Linda në Lazarab dhe të shkenë në Sisha jo. Linda në Burgajet dhe u bërë ambret. Linda në Lazarab dhe do shkojnë në fshatë. Po, ose ajo tjetra me shkuma partje, tjetë, që nuk ishte. Po, regjistrë. U shtypën të gjitha. Regjistra jo. Po, si e mbanë e mërë të nëzëndzëve? Atere, ndjekim ca intervjisat të nëzëndzëve dhe disa mësuzë që pranojnë që nuk ka për momenti, po kemi një fletore tonën që nuk është problem. Ju a themë unë problemin, po shikoni një pamjet, shikoni. Kanë ardhë regjistrat? Jo, akoma. Thonin të dinin vetëm pak, kanë ardhë regjistrat në shkollën tua? Regjistrat zyrtar akoma, se kemi marrë, po kemi regjistrat, po vizotet cilë gjatë të njëjtë me regjistrat zyrtar. Po tani regjistrat akoma, se kemi marrë, kjo do thotë që si kemi, po kjo nuk është të nga ka pënguar fare në punë. Êshtë një regjistrat ta mamë si tjetë, po është një regjistrat mëj vogël në miniatur, do më thonë, njëse është ka që malë. Nuk kanë ardhë du kam Kanë arë regjistrat? Jo, akoma. Jo. Si shënohen mungesat, notant? Tek ato fletoret e tyre. Kanë fletore me vetë? Nuk kanë ardhur akoma regjistrat në shkollën tonë. Që për fillimit shkollës, nuk kanë ardhur akoma. Jo, s'kanë thënë vetëm që ka probleme. Pra ndaj nuk kanë ardhur akoma. Kemi asë informacion për ardhur në regjistrat në shkollën tonë. Po mungesat si merën ose notat? Ka regjistrat, në me thëmë, po jo regjistrat regullë, si që kanë qënë vjetë. Kanë disa fletoret, më thëmë, Kanë ardhur regjistrat? Ja. Si veproni me mungesat apo edhe me notat? Fletore regjistri, pasaj do i caktojnë, do i vejmë ke regjistri. Përdore një fletore regjistri që punon të mamë si një regjistri. Kanë ardhur regjistrat në shkollën tuaj? Jo, akoma. Një fletore regjistrë që i shuajnë edhe gjitha hidhe më pasi dhe në regjistrë. Jeni interesuar se kur do vinë regjistrat në shkollën tuaj? Presim. Kur, afërsisht, një datë? Nuk kemi afat. Si veprohet në munges të këtyre? Se dhe nëzënzit më thanë që ka një fletore. Po, përdore në modi në regjistrash. Se sigur, fletoria për mungesat për notat. Si çdo dokument tjetër. Pune madhe, pune madhe, ja që s'pas ka regjistrave, qa problemi ka? Kush është problemi tani? Më ndinje me vëmëndje dhe ata mësusje se din që ta kuptojnë. Kjela bje, gjentja zemela dhe se mirë kote janë dy nëzënës. Dy qa marrok. E, bravo, mungojnë e pasere dhe mungesat janë shkojtë në fletore ndërdo. Një ditë mirë, kur të vi regjistri, të gjithë mësusje do të gjëronë pa për e ashtim, të jedin të dhënat nga fletore e në regjistrë, sëpësa e shë dokumentit thëmërtarë atë i shkollës. Qa kujton disë zdo të apëjmë susit? Përveç gabimeve njërzore që mund qëlloj që sajmit, që se ka pas 5 mungesa i bëjnë, i ven vetëm 4, kupton? Po mund të këtë një moment që, o zysh,
Ama më hija të mungetës se fletore, në i kelu të njona për i dhe o të vëpë. Ose atë e katër, mos ma shkry fare zysha, Lene. Po Lene... E më mirë të ta zysha dhe, se mirë kotra... Do i vi zyshës në i mesaj, di gje fletoren, pa këto katra pesa. Pra, ndërsa në regjistër, në sytë të klasës, qohë Amina Shena? Su përgjigje? Jo, më falë. Bravo, 10. Edhe e shkrujnë e shodin gjithë. 10, Amina, oke. Më falë, me që më kujtojt mua, se mu kanë përjashtu njërë nga gjimnazi se kam grisi një regjistër. Më thaj në polici, kishe vaj njëri, tha gjanto, edhe kishe një tje, pa. Ke grisë regjistërin, në amizit, dhja. Në amizit, pa. Dikur lueshin kasafort, më lanë, këshiu pedagogik, regjistrat, apo e mërë zysha në shpi fletoren? Fletore, këshu me hapë cantën, kute fletoren edhe yke 4A, ose e 3A B, që e në to. Dhe të kemi vetëm nësë mërëma, natën e mirë dhe përshëndetje. Natën e mirë dhe përshëndetje. Vajza, më i vajzat të mbyllin studion pasi të mbarojnë. Oke, përshëmë të mbyllin. Ajë, natën e mirë. Prit, prit, prit. Në qëke. Natën e mirë, dashurmiq. Zotë ju bekos. Flonza! Ajë, i gjithë. Doa! Natën, po pritëm, më stërhiqë. Ajë, po të shëmë.